organizuar fulmi indisciplinë me qëdim e të likvidoni Republikën Popullore Shqipërisë. Komploti kriminal u dështoj, funde kërë! Në vitin jo fort të largët 1991, Shqipëria ishte ende një vend i izoluar dhe vetëm tre korespondent të huaj i bën jahon ndërkombëtare, një prej ngjarjeve më të rëndësishme të fund shekullit kaluar, asaj të rrëzimit të bustit të diktatorit Hoxha. Pas një tranzicionit të gjatë, të vështirë dhe të dhimbshëm, Shqipëria ja ka dalë që deri diku, sot, 27 vjet më pas, të jetë shumë pranë Europës se në vitin e largët 91. Të ketë më pak varfëri dhe të prodhoj më shumë kapitalizëm, të siguroj më shumë të drejta për qytetarët e saj, duke lënë pas dëshpërimin, fatalitetin, dhe mbi të gjitha duke mos përjetuar kur më vrasjet, internimet dhe persekutimet për motive politike. Këto të fundit, ishe në fakt dhe mekanizmi qëndror që mbajtën të instaluar për më shumë se 50 vjet diktaturën më gjakatare komuniste të Europës lindore. Në vitet e para të demokracisë së re, një pjesë e mirë e njerëzve shpresuan dhe besuan se komunizmi mori fund dhe Shqipëria do të ringrihej si një vend evropian me demokraci të zhvilluar. Por me sa duket, ëndrat dhe dëshirat, përpjekjet ndoshta të pamjaftueshme të politikës dhe shoqërisë, nuk e shtrënjosën dot komunizmin dhe as nuk penguan dot rishfaqjen e tij në forma nga më të ndryshme. Sot, një çrek shekulli pas regjimit komunist, simbolika e tij jo vetëm nuk është zhdukur, por format e rishfaqjes së saj janë nga më të ndryshmet. Emer Hoxha mësori ligje në favor të popullit. Partia Punë të Shqipërisë në vëdhëhetin tonë të shtrajnë shokun Emer Hoxha, i cili luftoj, punojmë, gjithë popullin e kishe për vete. Parti Enver jemi gati kur të herë. Imazhet e prodhuara nga makineria gjigande e propagandës komuniste, që sot shfaqen lirshëm në televizionin publik, për partin, të naroj partia, për shokun e mërë të kemi së kamaret. Intervizat e ish hetuesve, bashkëpuntorve të sigurimit të shtetit, apo dhe drejtuesve të byros politike në media, po shndrohen në përpjekje cinike për të anashkaluar krimet dhe për të justifikuar komunizmin me shprejen, ashtu ishte koha. Pas ke dalë, me shpia si janë, mirë. Unë dëra që mos, po t'je di, sistemi. Më e rënd, duket situata kur në pozicionet e larta shtetërore riciklohen ish drejtues të lartë të regjimit komunist. Gramozëruçi ishte ministri i fundit i brëndshëm i regjimit komunist në Shqipëri. Fotot dhe aktiviteti i tij gjatë diktaturës gjenden edhe në stendën e të vetmit muze kushtuar periudhës komuniste në Tiranë. Në një intervistë të disa kohëve më parë, ai nje vetes për merit faktin që ishte firmotari i lërimit të burgosurve politik në 27 mars të vitit 1991. Të gjithë dënuarët politik kanë dalë të mos gabojmë në 10 ditën e parë të marsit në dënjë. Dhe në atë kohë, bulgjet varshin nga ministri i brendshëm. Dhe të gjitha propozimet kanë firmën e Gramozëruçit. Rikthimi i një zyrtari të lartë komunist në krye të parlamentit shqiptar 25 vjet pas rënjes së regjimit u shoqërua me protesta jo vetëm nga opozita, por dhe nga përfaqësues të shoqatave të përndjekurve politik në Tiranë dhe në Spaç, që ishte burgu më famkeq i komunizmit, ku humbën jetën dhe u torturuan mijëra të burgosur të ndërgjegjes. Megjithatë, Gramozëruçi u zgjodh dhe vazhdon të drejtoj parlamentin e Shqipërisë. Pikërisht rikthimi i këtyre figurave në posta shtetërore po rrezikon seriozisht që krimet e komunizmit jo vetëm të harrohen, por që rishfaqja e simboleve dhe evokimi i komunizmit të shndrohet paradoksalisht në normalitet për një shoqëri që u izolua totalisht për më shumë se 50 vjet. Rreziku tjetër është që vetë historia të shkruhet dhe të rrëfehet me fshehjen dhe manipulimin e vrasjeve pa gjyq, internimeve dhe përsekutimeve monstruoze të komunizmit. Dhe për fat keq, në mënyrë tinzare, ky proces ka kohë që ka nisur, duke prekur sensibilitetet atyre që u burgosën, u internuan, apo dhe shumë shqiptarve të tjerë, që edhe pse në dukje ishin të lirë, jetonin në varfëri dhe në tmerrin e një diktature
që nuk i falte kundërshtarët e saj politik. Për se re dakorti, për çfarë? Për tu arratis. Nga që rrugë? Rruga qafës Kazana, Korça për dalë Jugoslavi. Zaj më burte muzikën italiane, për qëmë shumë, muzika uaj. Muzika, muzika e uaj, zakonisht. Muzika populore? E jona? Muzika e letë. Muzika e letë italiane? Po. Gjermane? Amerikane? Në fund, trupi gjykues vendosi. Të deklaroj pajtor të pandevrit, sepse kanë formua një organizat kriminale kundër pushtetit popullor, përfundimisht i dënon. Luftëtar protoduarin me vdekje, pushkatim. Riza Azizin me vdekje, pushkatim. Ushtar Qopon me 25 vjet e qetlirie, konfiskim në pasurisë dhe humbjen e drejtës elektorale për 5 vjet kohë. Muarem protoduarin me 20 vjet e qetlirie, me konfiskim në pasurisë dhe humbjen e drejtës elektorale për 5 vjet kohë. Seansa mbyllet. Në këto 27 vjet njerëzit që janë adult kanë informacion mbi komunizmin pasi e kanë përjetuar vetë periudhën komunizme, por ajo që vjet re sot është mungesa informacionit i dijeve mbi komunizmin pikërisht nga brezi i të rinjve, nga ata njerëz që kanë lindur në vitet e 10, në fillim të viteve 90, të cilët pak dinë mbi komunizmin dhe kam frikë se po kalojnë drejt një lloj amnezie kolektive mbi këtë periudhë. Informacioni që vjen sot mbi komunizmin është i përcipët, i cunguar, vjen në forma të një lloj memorie turistike që unë e quaj për shkak të prezantimit shfaqjes së komunizmit nëpërmjet muzeve të ndryshme në Tiranë apo në Shkodër, por që gjithsesi paraqesin artefakte dhe versione mbi komunizmin që janë sipërfaqësore dhe jo aq të thelluara shkencërisht. Prandaj sot po tentojmë drejt një lloj memorie turistike. Ka shumë arsye pse ne si shoqëri duhet i rikthehemi debatit për rishfaqjen e personazheve dhe simboleve të diktaturës komuniste. Padyshim, e para ka të bëjë me mungesën e legjislacionit të plotë që e ndalon këtë. Në Shqipëri dosjet e komunizmit nuk u hapën asnjëherë. Madje një pjesë e tyre u zhduk ndër vite duke lënë në mister edhe vendet ku mund të jenë eshtrat e mira të pushkatuarve që sot nuk kanë ende një varr. Politika me gjithë përpjekjet dhe ligjet e miratuara nuk e doli dot kur ta dekomunistifikoi vendin. Nuk mjaftuan për këtë as përpjekjet e shumë intelektualve, historianëve, gazetarëve apo shoqatave të ish të përndjekurve politik. Zhvendosja e zakonshme e problemit të shtresës së të përndjekurve tek dëmshpërblimi financiar, një drejtë e zvarritur për mira njerëz, të cilët në vitet 90 nuk kishin as vend ku të fusnin kokën, la disinë hije atë të rivendoses në vend të dignitetit të nëpërkëmbur dhe mos kërkimit kur falje nga ish përsekutorët e regjimit. Kërë këshin dalë ato dhe pak një, dhe vetës që nga gjelili e me radhë dilëshën kërkësh një fale publike. Mos bëjë të villoj prapë ke lufta klasore. Së përgjim një rrugë, një drejtim pak në që të dimë. E këtë keqe nga ky, a vjen nga ky, a është një jakmarrje për të rinë. Adriati Kaloshi është përfaqësues si një prej familjeve më të njohura të veriut të Shqipërisë. Ai ka jetuar në internim së bashku me 10 familje nga njëjti fis. 29 burra të këtij fisi u pushkatuan dhe 10 të tjerë u internuan. Jetesa e tyre që mbijetuan ishte në zgripin e varfërisë dhe me rrezikun e përditshëm të arrestimit. Po 29 janë të pushkatuar nga shtëpia, nga fisi i Kaloshëve. Bëndë një nata janë pushkatuar 9 veta. Askush nga familja Kaloshi nuk u lejua të ndiqte shkollën e mesme. E vetme mënyrë për të lëvizur nga kampi i internimit ishte pajisja me një leje të posaçme. Për familjen Kaloshi, si për 59.000 të internuarit në Shqipëri, nuk ekziston të kujdesi mjekësor apo banesa normale, por thjesht baraka. Adriati Kaloshi, si pjesa më e madhe të burgosurve, familjarve të të pushkatuarve apo të internuarve, ende nuk ka arritur të rimarë pronën e familjes së tij, sekuestruar nga komunistët më shumë se 50 vjet më parë. Yeah.
Gjithmonë shëm dashu që të iti në Shqipëria, të aratisim në momentin më të parë të mundshëm. Por neve itëm në Korça, aty në viti 52, për shkak se mua nuk më qasën në shkollë të mesme në gjimnas, me motivacionin një i birë i reakcionarit. As të mesme, me qësë se nuk dinje udhën, nuk përvendos që do të nga të iti një që është iti një, se duhet dinje dhe udhën se të kapnin. Ishin kapur shumë. Unë kam pasur dëshirë dhe prirje për të shkruar. Edhe bënjë në një që s'qi zarar, po bënjë në një me zarar. Kje ma një fshet. Në këto kje një poezi shumë e rëndë, po të kape në atë kohë, kundër në Verhojës. Edhe aty në fshatë një magazinjeri kooperativ, erdi Befas edhe unë arrita e futa një librat se kishë ndorë për e punonjë atë poezinë. Kundre Verhojës, edhe unë se si dolla për një minutë, ku vërtheva atë nuk e gjeta. Edhe i bindu tani që ty do e dorëzoj edhe me atë unë hanje burgun pa tjetër, unë isa pa e bërë planin mirë, me që dhe udhën se dinje shkova në liqen e Poradecit, atje më mbori mendja që të nisem në orë 9 të natës për të dalë në shënda unë, me që dinje notë, shkurt, më kapë, më mbërthyrë, më dërnuam 15 vjetë. E gjithë kjo përpjekje i kushtoi Uran Kostrecit plot 21 vite burg politik. 23 vjeçari me shpirtin e dhuruar poezis, kaloi ferin e burgut famkeq të Burrelit vetëm duke gjetur ngushëllimin tek librat, shkrimet, shumë prej të cilave u detyrua të mësonte për mund sepse gardianët ja grisnin. Ashtu siç ndodhi dhe me poemën e tij satirike për komunizmin, epopeja e karkalecave, por që bashkë me shkrimet e tjera, në fakt ishte edhe motivi i vërtet i mbijetesës së tij në burgjet komuniste. Po, përfitimi i librave që u mora unë dhe ata që u mua me libra ishte edhe kjo që e përballoi një mërkollaj atë kohë dhe atë tmerr ku jetonin. Sepse një pjesë njerëzish pa dashur ti qortoi, e më thënë u bën pesimist. Tërë ditë në rini me duan e gjithë në gjetje ndë edhe në shuqë ta dhe edhe u atrofizuan. Kurse unë, në qofë se nuk jam gabim, po të tjerë mund të thonë, unë e shoj që unë këm bitur normal, burgu pas të bërje zgje. Mua, ata komunistët nuk arritë ndot të ma vrasin shpirtin. Edhe ty është triumfim i madh që unë pata, bita. Unë kam pasur një vetë dije, a here, po sot sam tepër. Vedia ime është kjo, që unë ishe armiti komunizmit edhe komunizmi që edhe sistemi që armiku im. Këtat gjithë ishin vetë laqore të një regjimi të cilët ndyri shpirt në tyre, rënduan të gjegje në tyre edhe u bërë vetë laqore të ati regjimi. Uran Kostreci hyri në burg 23 vjeç dhe doli prej andej 54. Sot, gati 80 vjeç, a i ka një profil aktiv në Facebook, ku mëse shumëti poston dhe diskuton me miqtë e ti për poezin, sonetet që ka shkruar dhe vijon të shkruaj ende. Si një romantik i pandrejtshëm, a i, si shtot dhe vetë, u martua me poezin. Endoshta ky shpirt i lirë dhe rebel, bashkë me artin që nuk ju ndas në ditët më të vështira, e ka ngritur mbi urrejtën njerëzore edhe në momentet kur i është dashur të përballet me përsekutorin e tij të kohës së komunizmit. Ata nuk e meritojnë urrejtjen time. Unë ata i përbuzta shumë. Po aq shumë raste për të takuar në ata qiklopët, po i quaj qiklopët dhe kriminalët atë kohë që na kanë torturuar, që ishte apo dënuar, shumë në ata nuk kam takuar dot. Se edhe unë s'kam dashur të takoj, po dhe ata nuk janë shfaqur. Po një dy raste më kujtohet që ka pasur rastisht. Një jetus më kujtohet që sa më takoj, pjallët e para filloj të thotë që unë e kam ditur, thotë që ti kishe vlera, thotë po ishte koha ndhe si lapet e tyre, edhe unë e kam, ja kam bëllur gojë me dy fjallë. I nderuar, zotëri, kohën e bëj njerëzit.
Edhe po ti ishte për kohën, unë kam pasur mend me lejnë të ende I kam thënë më shumë në ty. Mund t'i që bërë hetus, futi një 4-5 vetë brenda, edhe bështë e unë hetus të rrinjë ty, jo të më rrinjë ti mua. Po nuk desha t'i hyja të rëpunët. Që që zotrote, deshe t'i hyjë në atë pjesë, në atë kategori shqiptarës, që mua më qafë gjithë në Shqipërisë. Unë nuk po them gjë tjetër, vetëm po them këtë. Që Zoti të falë të mëkatet edhe inshallah arrin të kuptosh se ç'ke bërë. Kaq e vështirë është të kërkohet falje në Shqipëri? Në vendin që krahasimisht me numrin e popullsisë vrau dhe sulgjënosi njerëz të pafajshëm po aq sa Bashkimi Sovjetik I Stalinit, në mënyrë paradoksale, ky vend I vogël me vuajtje të madhe I dha botës Nën Terezën, familja së cilës vuajti gjithashtu në regjimin komunist dhe Nobelistës për paqen ju refuzua viza për të vizituar motrën dhe nënën e saj kur ishte në ditët e fundit të jetës. Kur më në fund Nën Tereza vizitoi vendin e saj, bota kishte ndryshuar. Komunizmi ishte drejt zhdukjes së bashkë me të, dukej se po veniteshin edhe vuajtjet e atyre që humbën njerëzit më të afërt, shtëpinë, pronën, të drejtën për të shkolluar dhe dinjitetin njerëzor. Është shumë e vështirë në mos e pamundur të mbledhësh dëshmitë e mira njerëzve që kaluan ferrin ato vite. Por një grua shqiptare ja ka dalë këtij misioni deri diku. Fatbarda Molleti është mbesa e ish prefektit të njohur të Tiranës në vitet e fundit të luftës së dytë botërore. Ajo rrjedh një familje e njohur e kryeqytetit, donse siç pohon, e detyruar nga sistemi I atërshëm, as ka jetuar dhe as është shkolluar në qytetin e lindjes. Harresat duket këtë qenë nga çmimi që I dha forcën Fatbardës të mbledh 10 dëshmi të atyre që vuajtën në komunizëm. Unë afrova gjithë gratë dhe vajzat e shtresës time dhe çdo datë 12 muajit mbledhëshim një në shallët e Muzeut Historik të Shkodrës. Me nanat që ishin pushkatu djemët, qëfar djemës, djemë heroj që kishin qenë antifashista, kishin punu, tanë u vranë ke zali I kirit. Edhe kështu lindi libri I parë dhe kam fillu me kapitullin internimet. Me gra të internu me pa ju bëgjyqë. Kush ishte gabimi, faj I tynë? Burrat. Burrat që s'kishin mujtë një kapë, burrat që kishin hikja shtetit, burrat që ishin burë dhe ato përjetun, o lindjet fmive në burë, o rritjet fmive në kampet e internimit. Këto I kom bërë në përmjet intervistave, po dje që ato limje si I kanë thanë ato I kom përjeturon që I kom një gjurë. So një pjesë të mire kanë ditë, dhe kështu lindi libri I dytë. Shumë dhimbje kam bledhur Fatbarda në librat e saj, e palodhur dhe bindur që do të vazhdoj këtë punë deri sa të ketë frym. Ajo gjithsesi, rendit si një nga krimet më monstruoze të regjimit komunist, kampin e shfarosis në Tepelen. Kanë ardhë kamionat, 20 kamionat, të marrën gra, fëmi, pleq, plaka, fëmi të vegjër që si kanë lanë me marrë asgjën. A të tash I ka fillu ajo, përhapja amorit, tifeja amorit, mungesa ushqimi, dizanteria, e gjitha më thejë, tash e të dëmi. Por trajtimi ka qenë shumë shënjërzo. Kampi shfarosis në Tepelen, gritur në vitet 49-53, ishte nga më të tmerrshmit në Europën e pas luftës së dytë botërore. Kampet ishin vende të rrethuara me tela me gjëmba. Ekzistojnë ende dokumentacione që tregojnë se këtu grumbulluan gratë dhe fëmijët e kundërshtarëve të regjimit komunist, gjë që nuk ndodhi në asnjë vend tjetër të lindjes komuniste. Kaq nam të keq kishte ky kamp, sa zuri vend edhe në raportin e qeverisë amerikane paraqitur në Organizatën e Kombeve të Bashkuara në shkurt të vitit 1955. Dhe vetëm për herë të parë këtë vit në Shqipëri u organizua një ceremoni zyrtare për të përkujtuar viktimat. Dërsa mungesa e arkivave të sakta, zhdukja dhe keqtrajtimi një pjese të dokumentacionit të periudhës së komunizmit, mbetet ende problemi më I madh për I shkrimin e sakt të historisë dhe njohjen e të rinjve me ato çfarë ndodhi realisht për gati 50 vjet. Ka një lloj përpjekje nga ana e historianëve shqiptar në debatet e ndryshme televizive, por edhe në media të ndryshme, mbi mënyrën se si do ta analizojmë historinë së shkuarës komunizmi, ku ka një lloj
ka një lloj rikonstruktimi të së shkuarës komunizme mbi bazën e fakteve burimeve arkivore. Ajo që unë ngresi për të trajtuar, për të diskutuar, debatuar, është nevoja edhe për një lloj historikë gojore. Historikë gojore e bazuar kryesisht në dëshmitë, faktet, intervistat e ishtë për ndjekurve politik që kanë vuajtur, janë dhunuar në kampe të ndryshme, në burgje të ndryshme që sot e kësaj dite duhen marë parasysh momenti që ne duhen të rekonstruktojmë, të ndërtojmë, të shkruajmë një histori të përgjithshme mbi komunizmin duke u bazuar jo vetëm në faktet arkivore. Ndryshe, tentojmë të shkruajmë një histori të komunizmit të njëanshme, pasi arkivat edhe janë manipuluar, ndërsa historitë gojore janë një lloj historie alternative e sa i përket komunizmit që është e dobishme në ndojëm. Qua një vjetorua i bi Ibrahim Toros nga Kurjani. Jam arrestuar në 9 maj të 70-ës e jam liruar në 80-ën. Spaqi ishte sekretar pavar. Dy gur hapnin. Ati edhe të fustin pa vdekur mirë. E ti dhe ngurt një të. Me ca trupa pijau të kalbur. Të shemë që ajo, ajo do mbale? Ajo trupi? Branda, na i zinte shokun branda, edhe se që në zotë anëzirin, se më vjen për të qarë, e nëzirë të vdim. Shokun ten, më ka rësisur mua vetë, dhe shokun ti. Ngjeli branda ati edhe nuk e nëzora do. Ku di gjo një pyësja, sa vjetë i dënuar të i 7, po sa ke bërë 28. Edhe ata që këshin dërë 7 edhe bërë 28, në fund të pushatuan, me gjyqë. Unë jam ku drejt qendrë Likaj, në Sevasteri Vlorës. Jam dënuar 10 vjetë dhe 24 vjetë internim. Unë si kam bërë as keqë, as kujtë keqë. Së është një vjetë morë, është 10, 15, 25 vjetë. Këtë njëtë një. Po edhe maqinë elektronike të jeshë, po nuk mundë me atë ushqim të hajë ti, me atë torturë. A mjafton intervistat dhe debatet televizive? Dëshmitë mbledhura në libra dhe përpjekjet e disa shoqatave për të rikthyer në vëmendje apo më sakt për të mos harruar krimet e komunizmit? Egërësia e sistemit komunist të zbatuar në Shqipëri është më i ngjashëm me atë të Bashkimit Sovjetik sesa me vendet e tjera të Europës lindore. Vende që gjithsesi e kanë të sankcionuar me ligj ndalimin e simboleve të komunizmit. Shtete si Ukraina, Estonia, Polonia, Bullgaria apo Hungaria kanë votuar ligjet të posaçme që ndalojnë propagandën komuniste dhe simbolet e saj. Diçka që duket se është shqetësime dhe për të lindurit e pas diktaturës e që historitë e vuajtjeve të komunizmit i kanë të dëgjuara në familje. Besoj që nëse ne fillojmë dhe jo vetëm unë që pinjolle, po dhe gjithë pinjolle që vinë nga familjet përndjekura, fillojmë të kemi bashkëbisedime me bashkëmoshatarët tanë për t'i dhënë atë indicjen e munguar nga historia e shkollës. Do fillojmë të krijojmë, le të themi, një lloj lëvizje të rinjve për të ditur më shumë për atë kohë dhe të fillojmë të krijojmë ndërgjegjen e tyre, të kërkojmë ndërgjegjen e tyre dhe t'i japim mundësi që ata të fillojnë që të kuptojnë realisht sa gabuar ishte i regjim, sa autoritar, sa terrori ka sjellë shoqërisë shqiptare, që pasohet po i vuam dhe sot. Ne sot kemi informacion më shumë dhe duhet të fillojmë të televizim në këtë aspekt, duhet të fillojmë të ndajlojmë atë që është e keqe, duhet të fillojmë që nga momenti i vendosjes simboleve, sepse shpeshë e dëgjoj që simboli nuk duhet të anashkalohet se simboli është, ata kanë të drejtën lirisë shprehjes. Liria e shprehjes nuk mund të fillojë dhe nuk mund të jetë kur cënohet dhe kur le të themi baltosen njerëzish pavajshëm. Që këtu do të fillohet dalimi i atyre atyre simboleve, do jetë një lëvizje për të hapa më tej, për ndaluar edhe një rikthimin e
atij regjimin në Shqipëri. Aktivitete si ai zhvilluar për herë të parë këtë vit në përkujtim të viktimave të kampit të Tepelenës, mbledhja e dëshmive të atyre që vuajtën në komunizëm, krijimi i një institucioni shtetëror me kufizime në fonde dhe njerëz, sigurisht që nuk mjaftojnë përballë krimeve dhe propagandës së fortë komuniste, jehona e së cilës është rikthyer në jetën tonë të përditshme duke fyer dhimbjen e atyre që vuajtën e duke cënuar pak e nga pak të vërtetat e mëdha, ato që shkruhen në librat e historisë e që u jepen fëmijëve dhe të rinjve për të mësuar. Një pjesë e asaj që i mungon në rrëfimit të plotë të historisë së komunizmit në Shqipëri mund ta gjesh sot tek Muzeu i Shtëpisë së Gjetheve. Kjo godinë ka shërbyer për vite me radhë si vendi ku përgjoheshin dhe torturoheshin të gjithë ata që kundërshtonin regjimin. Dhimbja e tyre ndoshta do të qëndrojë për jetë bashkë me muret e kësaj godine, që sot shërben si muzeum, por që nuk vizitohet nga ata që u përsekutuan nga regjimi. Më së shumti janë turistë të huaj ata që vinë këtu dhe e konsiderojnë si atraksion turistik. Pjesa tjetër e shqiptarëve e ka ende të pathar plagën e përsekutimit të gjatë komunist. Ka nga ata që edhe pas 27 vitesh kërkojnë eshtrat e të afërmve të zhdukur. Ka nga ata që megjithëse janë në moshë të thyer e jetojnë në varfëri, presin të dëmshpërblehen me shifrat qesharake për vitet e burgut. Por sot ka më shumë nga ata që kanë vuajtur dhe pasardhës të tyre që pretendojnë trajtimin e historisë me vërtetësi dhe dinjitet, e që kërkojnë që rikthimi i simboleve të komunizmit të ndalohet me ligj si në vendet e tjera që e vuajtën këtë sistem. Shqiptarët e kanë vrarë prej kohësh frikën se komunizmi mund të rikthehet në formën e tij vrastare, por frika se arresa do të deformojë memorien dhe historinë tonë është prezente çdo ditë.